Në Prishtinë, një grup veteranësh të ish ushtrisë shërimtare të Kosovës i dha fund një greve 2 muajshe me kërkesat për miratimin e një ligji për vlerat e luftës. Përfundimi i grevës pasoi miratimin e projekt ligjit për këtë çështje nga qeveria e Kosovës, e cila solli shmangin e një proteste të paramëruar për sot nga grevistët. Projekt ligji i cili pritet të miratohet nga parlamenti me procedurë të përshpejtuar, parashikon rregullimin e statusit të veteranëve të luftës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Pas 61 ditë shëndrimi para dyrve të qeverisë së Kosovës, një grup i veteranëve të ish ushtrisë lirimtare dhe fund greves në përmjet së cilës kishe kërkuar ligjin për vlerat e luftës. Pak para mesditës, për kur ishte paralajmëruar një protestë organizuar nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave të veteranëve të ish ushtrisë lirimtare, qeveria e Kosovës miratoi projekt ligji që tash duhet dërgohet në parlament. Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se projekt ligji parashet rregullimin e statusit të drejtave të familjeve të dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shërimtare, viktimave civile të luftës dhe familjeve të tyre. Dhe ne sot po bëjmë atë, mund të them lirisht, veprimin më të vogël të mundshëm që mund ta bëjmë në raport me kontributin e familjeve dëshmorëve, invalidëve të luftës, pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Vitin e kaluar ligji ishte miratuar në parim në parlamentin e Kosovës, por për shkak të shpërndarjes së tij pas prishjes së koalicionit qeverisës, ishte kthyer sërish qeverisë së Kosovës. Tash e 2 muaj më radhë çështja e projekt ligjit ishte diskutuar edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar, i cili kishte kritikuar vendimet e mëhershme të qeverisë për rritjen e pagave të punonjësve të sektorit publik. Dëshiroj të falenderoj edhe Fondin Monetar Ndërkombëtar për mirëkuptimin në qasjen e politikave të qeverisë Republikës së Kosovës për nxjerrjen e këtij projekt ligji, dhe tani mund të them se ky projekt ligj është i harmonizuar plotësisht me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe tani janë krijuar kushtet, rrethanat, baza legale, mundësitë dhe kapacitetet edhe të qeverisë dhe institucioneve të Republikës së Kosovës që ky projekt ligj të procedohet. Miratimi i projekt ligjit i tha fund greves, ndërsa kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të pjesëtarëve të ish ushtrisë lirimtare Gjevdet Qeriqi tha se ky ishte një hap i madh për ta, i bindur se projekt ligji do të miratohet shumë shpejt edhe nga parlamenti i Kosovës. Edhe jam shumë i lumtur që pas 61 dite do të thotë është bën një hap shumë i madh për ne, kështu që jem gjithë lumtur si veteran luftës. Kërkesat për një ligj të tillë nuk kanë rreshtur që nga përfundimi i luftës, ndërsa tash pasi që ai të jetë miratuar edhe në parlament, duhet të fillojë procesi i zbatimit të tij që në radhë të parë nënkupton sqarimin e numrit të saktë të pjesëtarëve të ish ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.